Dalin detaje nga nata finale e Big Brother VIP Albania 4, ja çfarë na pret. Finalja e Big Brother VIP Albania 4 do të mbahet më 19 prill dhe këtë herë pritet të vijë me disa ndryshime. Ndryshe nga vitet e tjera, nata finale nuk do të zhvillohet në një studio të vetme, por në dy studio paralele, një risi nga produksioni që synon të sjellë një dinamikë të re në përmbylljen e këtij sezoni. Përveç përzgjedhjes së fituesit dhe momentit të shpalljes, mbrëmja do të përfshijë edhe performanca muzikore nga ish banorë të Big Brother VIP, si dhe të ftuar special. Të gjitha këto do të ndodhin në një nga studiot, e cila do të jetë e hapur edhe për publikun që dëshiron të ndjekë finalen nga afër. Gjysmë finalja është planifikuar të mbahet disa ditë para finales dhe do të përcaktojë emrat e konkurrentëve që do të shkojnë në natën e fundit të spektaklit. Çmimi i madh mbetet i njëjtë si çdo vit, 100.000 euro për fituesin e këtij edicioni. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.